Nga 100 studentët më të mirë nga viti i ardhshëm do të punësohen në administratën publike. Ky projekt që do të implementohet nga Ministria për Shoqëri Informatike dhe Administrat përfshin studentët më të dalluar që diplomojnë në 5 universitete publike. Rangimi i tyre do të bëhet sipas notës mesatare, ndërsa do të merret përbazë edhe ranglista e universiteteve. Pri administrativën të seleksionit. Gjatë selektimit të administratorëve, kandidatët më së shumti mund të arrijnë 100 pikë, prej të cilave 70 pikë nga arsimi formal, 20 pikë nga certifikatat e njohur ndërkombëtarisht për njohje në gjuhëve të huaja dhe 10 pikë për kohën që ishte nevojitur kandidatit për të kryer studimet, që do të thotë se nëse kandidati ka studiuar një kohë më të gjatë, ai do të marrë më pak pikë. Lidhur me këtë projekt, Albert Musliu nga Asociacioni për Iniciativë Demokratike thotë se bëhet fjalë për projekt parazgjedhor. Pikë pari është për të përshëndet çdo ndihmës studentëve dhe çdo motivim i studentëve që të përmirësohen procesin edukativ arsimor, ajo është padyshim. Po këtu ka dy shqetësime. Shqetësimi i parë është se kur ndodh kjo, edhe është shumë e qartë se kjo është pjesë e asaj kampanjes parazgjedhore, pikërisht ajo për cilën ne marrim vazhdimisht vërejtje edhe prej Unionit Evropian. Ministria për Shoqëri Informatike dhe Administrat theksoi se ky projekt do të realizohet me propozim ligj për punësimin e 100 studentëve më të mirë, që javën e ardhshme do të hinë në procedurë qeveritare. E me këtë, çdo vit në muajin gusht, qeveria do të shpallë konkurs për realizimin e këtyre punësimeve.